gjysher, o gjysher. Isa. Ue, A po qa kemi që s'jeni o burr? ue ki, Hafiz. Në fije moj. Hafiz, thotë. O ta vil. Qa keni, mo? Ore, ki që me paqe ti. Ki komunisti, mërë këta komunistët. Ore, po këta po na pijnë gjakun e. Këta të marrin lirin, të fusin kokën burgut e ti. Bravo. Po po njëti po beti xhaxhi, po me i brimi pi Po kavallin. ti bi, po ti bi, po fusin njerëzit në burg. O, Ku Po na marrin lirin. Kush pa të fut Po na lënë pa buk. Po na mysin me hormona. Kush e? Me pesticide. Kush e? Tërti komunistët. Pas pas ka fut në burg ty, o Viso. Pas bën e gjë, pas fole keq, nuk të fut njëri në burg, Po, valla. pra, fiks, Ose po mirë nuk ke. u binde shefit, po bërë, po nuk e ti një të gjoja, dardha. Po desë. Ja, po të më binde. Viso. O, A xhaxhi Pas Ismail. dëgjojnë fare. Po nuk bëre gjas të fut njëri në burg. Po tamam. Viso. Mirë ka. Ky sot e ka posit kote verit. Mazi, mazi e kam. Kote verit se s'ka bë burgun. Ha pse s'ke bërë se ke qenë komunist, ke qenë spiun, ke qenë servil. Po, e vërtet. Pa mos kam fol keq, s'kam bë gjë. Unë kam fut gjithë parefisin, gjithë shok në burg, edhe këtë kam fut dy herë bilet. Ti e ke fut këtë? Po, Që e të fol? Një herë në kohë kur ishte Hurshrovi, edhe një herë Mao Zedongi, pasi ishim rregulluar marrëdhëniet e Kinës. Që të fol është ti? Po prandaj mroti këta se ti je më keq se këta. Ore. Por unë pata menu se i rrëzum 91 këta ti kur të roqëm bustin zvarr. Se ti e të roqe busin? Në Nga dorën e tënde? nëjsi. Ah, na, Pas një pas rënë të thella më ti. Por po su dal ka Normale, ti. po, normale. Por na bëm. Ore mezi po pres ta boj në herë bustin ky i gjoti. Aha. Të i mbledh një 300.000 studentë arti e ta drejt zvarr, Qa zvarr. do, ta bësh për herë dytë, e? Po, po, pirë, pirë, ku ka studentat tash? Si s'ka ti? Merr kështu studenta nga Bangladeshi pa dosh. Pse? Ato kanë ikë. Pastaj çka ke ti? Ata rriti pensionet. A, pranaj keni përzën studentët, mos ket njeri me tërheq bustin. Ah. eh? Ore, Qa o pensioni? xhaxhi. Qa O xhaxhi, kush? pensioni. Ore, ku që qind ka fut në burg herë se s'morën vesh se Kam çunin e kunatësun që është martu me vllajën tim e kunata? E ke. E kom. E ka emrin Erion. Po, a, Ne të marrë vesh që a ka vasinin Erionave ky, është arratis në për gjunglet e bjeshkë të ti. Oho, Por ti- por dale se ka të drejtë xhaxhi dhe ky komshia jon quhet Erion, punon dhe drejtor, Por ti- e ka ikë nga Shqipëria, për këtë ka ikur. Katër hasmërina ka pas çuni vllai, çuni kunatës, nuse vllai, do me thonë? Ai s'kishte frikë atë. Ore e linde deri në kull të hapur e ti, nuk e rrute fare për hasmërina. Po, Ne të marrë vesh që këta e kanë vënë synin Erionave, fështritëm. I boj. Që të folë ti. E ka, se sa ta marri vesh, sa ta marri vesh ai. O xhaxhi Po Ismail. se ata ama- mori vesh ai që se ka vetëm me këta Erionat e bashkisë, i boni 3 vjet burg ai erti. Po, tamam. 34 muaj, se aq është. A që është e ti? E, po për ne po them, se në kohën e Enverit ka qenë, jo se ka qenë mirë, po këta e kanë bërë më keq, se atëherë po të flit që të fut në burg, tani me pas emrin. Ora ai emrin që vuni emrin vetes vetë, e vuni vllai erti. Çfarë faj ka ai? Po, Se jo, më krahason po, por, kohën. E ke keq kuptuar o xhaxh, nuk është për emrin, por nejse. Po ky ja fut Po, nuk kotë është se ky për ka ngel në emrin, kohën e salës, e lakë. Ky ishin kot në kohën e salës, të këtyne domethënë, rishin njerëzit pa punë për kaf, kurse kotë e Enverit ishin gjithë në Po punë. në kohën e Majkës, në kohë tuj. Po, Ka qenë më mirë thotë? Pritë ti. Në kohën e nanos e futën 6000 për kafe. Shiko, në udhëheqjen e këtyre komunistëve, vetëm kohën e Finos që boni qeverinë e Bashkimit Kombëtar ka qenë çik më ndryshe ti. Se këta tjerë ti komunista. Se ti E çka ka pas koha e Enverit? Çfarë halli ka? Të rras një burg për agjitacion propagandë. Ikë, po, a kishe punë? Kishin gjithë, deshe me shtru brezore, kishe qef, me botoraca. Po, ata rasa që t***në atje, që të folër ti. A po ke, Jo, jo, e po e ke ti ti aty këtë racë, se unë risha. Pa ti rishë ti mas. Spiuna sa kët. Tu sa të zinxhirit, e për qef. Hyr komunist. Unë jam kënaqur në burg, kam mbajtur gur, kam thyer gur atje dhe kemi mbajtur A, shef. jemi kënaqur. A komunist. Po e kur unë kur i shtroj se, ma men. Ata ju meshin shpitin ju ju Or, or Hafiz, A, xhaxhi. ty ne ju dilte shpirti atje këta thoshin hajde se po bëjmë stërvitje, se kishin hase, i kishin të nga 13 vjet, po të hapnin gojën 27. A, re, ka kështu ka qenë drejt atëherë. A, se kanë hallet e tyre, kanë hallet e tyre. Jo, vetëm Po, Atë kur të futa kunotin në burgun ty. Ja, Ja, vetëm atëherë më ke bojnë herë të madh. Pas herë Ja, tjetër. po e hedh poshtët, ja? Jo, atë është Ti herë. kur të levertisët. Jo, atë është herë. Hyre komunist. Jam atë kunatin ma ka fut në burg, se ai ka qenë qenë mirëqenie. Ha, pa shef, qe, aty i mirëqenie leverdis, interesant, sa është po. komunizmi i keq, kurse ke këto të tjerë të E shtika keq. kishte ushtarak djatin, ushtarak, jo qenë. I ke si po, i ke se tre ramizi atje. Ja, si thoni ju, kush ka drejtër? Mirë, mirë, ja Po, të mendojmë. Ta fiks, ta mendojmë Mendojmë, çik na edhe thoni se pastaj. këtu jemi ne. A, ty Po, ja se ju Ike, ju po, marrin Ka pa prapë. atë se do shtypin e i dum dum. A bash roj, Ore ta hapi mirë nërë. O, zot.